Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama zhvilloi një vizitë një ditore në Bruksel, gjatë së cilës ai pati tre takime të rëndësishme me kryeministin belg Elio De Rupo, presidentin e Parlamentit Evropian Martin Schulz, si dhe komisionerin e përgjithshëm për zgjerimin e Bashkimit Evropian Zotin Sanino. Takimi i parë i zotit Rama ishte me kryeministin belg Elio Di Rupo. Temat kryesore të diskutimit ishte ardhmja evropiane e Shqipërisë dhe reformat në vend. Pas takimit, vetë kryeministi belg deklaroi në një intervistë për gazetarët se Shqipëria i takon familjes evropiane, por nga ana tjetër ka nevojë për kryerjen e reformave të rëndësishme si ajo zgjedhore, parlamentare dhe ajo në drejtësi, që të bëhet pjesë e kësaj familjeje. Ndërsa sipas zotit Rama, shanset për marrjen e statusit të vendit kandidat janë minimizuar pas zgjedhjes së një anshme të presidentit nga majoranca. Ne e dim shumë mirë që zgjedhja e një anshme e presidentit Republikës ka ulur në mënyrë dramatike shanset e Shqipërisë për ta marrë statusin e kandidatit. Por vokacioni ynë evropian dhe angazhimi ynë i qartë përballë publikut në funksion të interesit kombëtar na imponon që të bëjmë të gjitha përpjekjet. Dhe sot në tri takimet ne përsëri u munduam të jemi avokati i mirë i interesit kombëtar dhe i aspiratës evropiane të popullit shqiptar. Takim tjetër i rëndësishëm ishte ai me presidentin e Parlamentit Evropian, zotin Martin Schulz, ku sërish biseda u përqendrua në rrugën e Shqipërisë dhe të Evropës dhe marrë së status të vendit kandidat. Rama gjatë këtij takimi i theksoi edhe njëherë kreut të Parlamentit Evropian nevojën për të përmbyllur sa më shpejt reformën zgjedhore dhe atë parlamentare.